Përshëndetje, jemi në kompaninë Versace 1969 dhe do të lançojmë produktet më të reja dhe ofertat që vlen për festën e 8 Marsit. Do t'ju merrja pak kohë dhe do t'ju lutesha për të parë dhe për t'ju dhënë ofertat që ne do të kemi për këtë sipas festash, për festën e gruas. Do të ndalojmë të dy nga produktet, të cilat vijnë rrisi në kompaninë tonë. Ndoshta kremi Deluxe Caviar ju e njihni shumë mirë, por do t'i bashkohet dhe linja e re që do të përfaqësohet nga biotile të shkojnë drejt natyrës. Do të jetë kolegja ime Ardita që do t'ju shpjegojë me detaj pse ne kemi zgjedhur këto dy produkte në këtë ofertë speciale për ditën e gruas. E nisni me rrisin, që është dhe kremi i kombinimit perfekt që ne kemi sjell nga Biotia së bashku me Versace. Është një produkt anti-rrudh, hidratues, por mos harrojmë dhe kryesorin që ka filtrin mbrojtës të diellit, sidomos për këtë periudhë që duhet në këtë kohë. Është një produkt i cili ka në përbërjen e tij acidin hyaluronik, është një përbërës i cili normalisht ndikon shumë në pjesën e rrudhave, duke qenë parandalues për ta. Ka gjithashtu në përbërjen botoksin bio të peptides, i cili e lë lëkurën shumë uniforme dhe të hidratuar, dhe normalisht mos harrojmë kryesorin siç edhe përmendta, filtrin mbrojtës të diellit. Ky është një kombinim perfekt që le kemi sjellë së bashku me produktin e kaviarit, që normalisht është një produkt shumë i njohur për ju, është kremi i natës, i cili përpos pjesës së antirrudhës ka gjithashtu dhe veprimin e tij në hidratimin e lëkurës, ka gjithashtu në përbërje të gjitha vitaminat A, B, C dhe E. Është një produkt i cili ka një strukturë qelizore të njëjtë me atë të njeriu, duke pasur kështu në përbërje gjithashtu edhe kolagjenin, zinkun, fosforin gjithashtu. Është një produkt që ne më shumë e sugjerojmë në moshën mbi 25 vjeç. Kolegja ime Ardita ju renditi disa nga vlerat e dy produkteve që ne kemi vendosur t'i sillim në një ofertë speciale për ju. Për ditën e gruas, dy produkte të cilat janë për pjesën e hidratimit, antirrudhës së fuqishme dhe mbrojtjes kundra diellit. Dy produkte që do të sillen rezultate 100% në lëkurën tuaj. Unë do të lançoj ofertën për ju që vjen për 5900 lekë të reja. Kjo ofertë fantastike do të vijë drejtuar për motrat, mikeshat, shoqet dhe kolegët tuaja. Për t'ju mundësuar të përfitoni nga kjo ofertë, unë do t'ju vendos numrin e telefonit në 045 62 19 69, ku ju mund të telefononi. Do të përgjigjen operatorët tona për t'ju dhënë detaje më të tepërta mbi rezervimin e produktit. Transportin e theksojmë është falas. Atëherë, për vetëm 5900 lekë të reja, dy produktet, të cilat ne i thamë dhe i renditëm karakteristikat e veçanta, bëhen tuaja. Pra me kostën e transportit zero, surprizoni nënën tuaj, mikeshën, shoqen, akoma nuk i keni menduar dhe nuk keni zgjedhur dhuratën e tyre. Vjen pikërisht zgjidhja, linja e Biotis e kombinuar me linjën Deluxe Caviar të linjës Versace, një kombinim perfekt i cili do të qëndroj gjatë në mendjen tuaj. Bëj dhuratën e dur, surprizo të dashurit tuaj. Por nuk kam mbaruar me kaq. Surprizat vazhdojnë në ambientet e reja të showroomit Versace 1969, të cilat ndodhen pranë sheshit Wilson. Ne do të mundsojmë dhe konsulenca falas mbi produktet tona. Çfarë duhet të them unë me këtë? Dua të ndaloj tek pjesat. Të gjithë klientët, të cilët kanë problematike të ndryshme të lëkurës, flokëve, në showroomin e Versace 1969 do të ofrohen konsulenca falas për të zgjidhur problematikën tuaj. Nuk e dini çfarë problematike keni specifike, nuk njihni mirë tipin e lëkurës tuaj, apo problemet që ju lidhen me flokët, si rënja, pjesa e yndyrës, kaçurelat, të gjitha do të mundsohen. Dhe juftojmë të vini në showroomin e Versace 1969 për të marrë këtë konsulenca falas. Sigurisht që ju do të provoni dhe produktet për të patur edhe më mirë një ide të qartë se çfarë ju duhet për të zgjidhur problemin tuaj deri në thellësi. Të dashur miq, edhe një herë po ju tregoj ofertën e cila është vërtet fantastike dhe për të mos u humbur. Vjen në këtë paketë kremi ditës i linjës Bioti, i cili është një antirrudh i fuqishëm, një hidratues perfekt, por edhe me filtrin mbrojtës, bashkë me kremin e natës Deluxe Caviar, të cilët vinë në një kombinim perfekt. Telefononi në numrin që shfaqet poshtë në ekran, në 045 62 19 69. Përfitoni dy produktet për vetëm 5900 lekë të reja dhe trajtimet dhuratë, të cilët do të jenë për të gjithë ju. Ju ofrojmë dy produkte speciale dhe një trajtim dhuratë. Ju mirëpresim në showroomin ton. Jemi të gjithë të mirëpritur. Gëzuar festën e 8 Marsit.